ishi. Një merrushe. Deshta me bolla fella diçka me ty. Mani, o ta fel veç. Unë e di që asë një pun të keqe nuk e kom bo. Jo, jo, rushe. Nuk po thëm pun të keqe, po ti ke bo një pun fort mirë. Ta është ta me të falenderu si ja ke gjithë paret më arrimit për me pagu kredit. Ha, pa po ta vel se ti të karo shumë ka gja fart më ka qu. E ta është qa me të ngushtu, ta është hajtë gja dhe hone. Me thonë drejten, ma shumë më ka idhnu më arrimi se lishi nuk më ka vetë mu. Po as ty nuk të ka vetë për kredit, as të ka kalëcë. Po qka me bo ta fele, më arrimi që ashtu punan ka njëherë kryen veti. Po qka me bo, unë na fok, e ti vlo. S'kem ku e qojmë. Po bre, po kështu, boli mirë është veç një të keqe e kaj. Qka ashtu ta fele? Të nga në ty bre, ka qa fartë. Po e valoj ta fele, më mgu mu, kur gjë kesh nuk i bjen. Pse? A me të ngu ty e rejme na? Mirë e kipe sa rrushe. Se me në nguaj neve, të eqet për shpi eqet. Ta fel, ty be kur se kom di që e bashkë që shto. Rrushe, ato pare të vlau tënë, që ja ke dhonë ti ma rrimit, që aty ti lash në dolap, të dhëma e bukës. O, të rrit nera, o kunat. Po i valoj të lypësha o kunat, ma të mirë se ty, zëtë më vrau. Pa i valohi, ma të mirë dhe nuk mund është me gjithë. Ajo, valla. Pare, me në gjithë priti, mu që më shku mi marë përët. Ti shka, ka që e dyshëndë më tëkë. E vendosa. Edhe, po më duke të është vendimi duhur. Mësë mi marë. Se kanë thonë, e vërteta vënën, po nuk harën. Vlazni e her kojshi, na ty jemi ban. A jem vlazni a kojshi, ti e smuj me i ran. Her vlazni e her kojshi, na ty jemi ban. A jem vlazni a kojshi, ti e smuj me i ran. Vlazni a kojshi. Ja, bre, qyshko ka ke jetë interesant? Gjeth kanë thonë. Kur t'vjen e keqja, qelja deren. Po edhe mira, kur t'vjen, qelja deren. Shqyqër zotim duke, dojna me pështu kësi heri për o venes. Edhe pse dejke në kem, kur gjë kesh nuk m'ka bo. Bile ka një herë veç mirë. Po vedi që ish s'mësha me toru. Ani kjo pusoj ka jem. Kur gjës marrë ke vesh. Edhe po mduket, ma shumë u kanë bo marak, rejma, rovenen, se ta fili. Fol, rushe, fol. Fol se diqka mora veshune. Qka e për mene ta filin diqka? O, pa shazote, vetë mi ka dhe pare ta fili. A i ke marrë pare ta? Ku qka pas ke bo? E une që një sahat të shetit në bërë bërë atje? Po ku me ditë mërë që ka bëj shetit në bërë? Zotit më rrëft, që shke mujtë mi morë? Une pa ta morë vendin tjetër. Ani mërë si du shpja këthej, që? Jo, me ja këthej, jo. Po pse mi morë? Po të kumë gotë ty, jo, më harë. E po, vëlla, na krejt jena, si me na pa boni nëmë. Po, do shta me të vejti qka. Për pun të rëlejles. Rovinen, o Muharrem! Mas me e klofit, se pasha zote shkoj drejt e të tafili kalzoj. Muharrem, pasha zote shkoj të tafili, veç di e mi që ki me flejt veç të në salon, edhe ka mu të shtramu qofa që të më ka oq. Po ka dalë, i rushe ka dalë se na veç laf po bojmë. E, qashtu, se ti e din që ka bojt, kur të më kërsat mu da mori bolit. Ja, inshalla. Qa jo, jo nuk bëhet. E? Pro, lekit mu habet krejt. Pelon, pelon, se... Se qka? Se kanë thonë, ma mje me ngu grunë, se sa njerken. E? Qa shto, pa, pa.
Ja, ja, hallo? Ja, ja, ich bin der Tafel. Nee. Soll ich nach Deutschland kommen? Okay, okay. Ich bin am Montag da. Ja. Tschüss. Pschhh, prettele o shumpaskan bo. Ko, ko. As onër se kom pasje duhet më shku në Gjermania pet. Nejse, tash duhet me rezervuj biletë dhe më shku. Taf, t'kam një të full telefon. A një amore vesh nejse anë e rim? Jo, valla, se i fëll që do fjallë tigra. Ajc, fajc. A një amujte me morë vesh nejse anë, amujte me di që farë gjuhën. Jo, valla, se kretë pa lidhje këtë që. Bravo, Rim. Bravo, pas, Tafel. Gjermanisht fulle, Rim, gjermanisht. Mero vejnë, na. Se vaja, po mdo këtë qysh të po falë këtë qysh. Jo, jo, nuk fulle a mero vejnën. Me dikon tjetër edhe po mdo të më shku në Gjermanis, po kam qare se do farë letrar të s'kam i nëjqë. U, sa po t'lak maj. E se ta shtonë po shkoj në Gjermani. Bile, kisha pas qef marrë dhe dhone me ty. Po jo, nuk maj. Se ja kom njës fakultetit. Qysh? Qëfar fakulteti, Irim? Goja, më thaft. Se kom pas njët me t'kallëzu, po... E pse? Kom dash me ta bu, surprise! A ne aki edhe diska tjetër mirë me m'kallëzu, Irim? No comment. Qe, au knaqe? Veç mos më thuj që po shkon bjeshk për pushime. Jo, Allah, rëmush, pak ma largë jëmë të shku kësirani. E gjitha, e gjitha. Ma ton bjeshke, shikni. Nuk e ke gjithë. Pak ma largë jëmë të shku, pak ma largë, në Gjermani kjo smet. Tona? Jo, jo, rëmush, veç po shkoj kam do punë mi kryu edhe këthejna. E mora vesh. Po shkoj ishe për atë punë në natë. Po dhe ishe me letë gatë. Jo, bre marrem, nuk rishëm. Si ti kry ato punë, këthej në fillat petë. Jo, vëllohet tash, masi po shkoj ishe ati, rrisa dush. Se mu edhe me mlut nuk vi. Shi, jo. E pse o marrem? Kanë thonë, guri ronë, përshon vend vetë. Hajde. Vëllohim ke për malu që tash? Jo, më po thonë për veti, nuk po thonë për ty. E ty rrisa dush, se e ti e di, se unë këtu, kur gjë nuk lëkeq. E di, o marrëm, e di, e di. Marrem, hajde përshëndetim si. Ja, ja, dhe në fundë së kohë, se lopat për cilë. Ani, ani, që është ushë. Rushe, ditën e mirë, e shala ju gjoj mirë kur këthejna. U dha morë kunat, tash po ma merë menja ke bo bolqef në Kosovë. Nash ta i shko ma mirë me nejtë për krejt atje. Ja, vallaj, Rushe, Maroko i Kosovës më nuk më hiqet korë. Veq i kam që ato pak punë me i kryo dhe kësë me tapet këtu i. Rem, ditën e mirë. Falemderit shumë për kafet e mira, e sidomos shumë falemderit për poezit e bukra që mi ke shkru. O ta, mos li amanete se nuk o mirë. Nuk janë amanete këto e rim, po po t'li vdoj. E, në i porosi tjetër a ki? Qka mi thonë rovenës kur t'vjen? E pusja po saft. Ja, la pus e heq, po studente bachelor.
Hajde ditën e mirë, boshit. Jam të mirë, o shpend, shtektar. Po va morë, kuna? U, do, që kum harru? Qka është o erim? Kom harru, mja shumë telefonat kongen. Nisë të rimi për gurbet. Kur te kish ngu to, fatje në Gjermani, ju kësha kujtu one, edhe atë dhe ju. Per ze plisht atë mi mashëri. Premosh, nga, masi o shtu dhe ako gja e larkë, adin, du me ta lypë halalin. Po që farë halalin, vla, jam për, ti nuk përshka me hupë, Gjermani përshka në dysa hatullë, ma ka la njeri shka në Gjermani, se sa pektuin përshkosurë. Jo, Allah, du me ta lypë halalin, vla, jam se, ka njerë të konvertite, ka njerë të komidhnue. Nga më knejta, fili. Për krejta bëj halal, vesh për punë cejres kurs ta bëj halal. Valohi bre, e thët më barëk mi ke pas shtimi to, po shqyqyr së boja punë. Jo, vesa më harrem, kom harru më t'ka dzu se sire ne kanë pranu. Qysh? Po, valohi krejt, e kësmet kur del pran vera, kena me si t'atje fush në atarën të livali. Për ze, kur halal më si kufrin, ata pes që bo pas ja kom qita t'i djolit, plus edhe jo gurt. Marem. Ta fil, u dhe mort kurt. E i shola shkon mirë, e kur të mërzitesh, hajde apet, se dhe na mërzitem për ty. Ditën e mirë, marë. Hajde, ditën e mirë. Sejra hamomit. Sejra, sejra, sejra. Shpirtin vetë ma ka pru me to. Hajtë tash, shko në Gjermania tja, rasu pun. Gjitha ta shkull që e ke kry, e këtu kërkush ta qëri dirën. Hajtë, hajtë. Kënë të kesha mujtë, mi hek njëherë veç të dyja për shpije. E mu mu që të sot trunë e me të këna u shkrejtë. Qka me fulë? Ta fili shkoj. Edhe vëllohi më dhem në shpirtë. Krejt duhet me anis pe i filin një apet. Në është mëre, nashta naj që naj po ure. Jo, vëllo juve jo, veç mu. Ej, jeni trudohë mërë, diqka krejt? Ne i marrë shtë ligat më harë. Pse qka i me i t'fjallë t'i sëna? Do, mos e lënda gjysme në shpirtit tanë. Qysh? Remushi është dashuria jote përjetshme, që i bjen gjysma e shpirtit tante. Bravore! Bravo, pashme! Ej! A heshtë po ju kujtua t'i qka? Qka mërë? Që në mërë se kemi me shkun ligjirota? Po, vallohi! Krejt nga ka habit mërzija ta pijit pasha zotin. Pse do dhe dhe ti e mërzit për tofen, a? Shkuj për e ti, po që u bo në gotë se si kina me shku në ligjerota. E qka e në trujdo?
Qysh mori nuk pe din, ato janë fakultet. Aha, nuk komend. Amaram? Qas ishtë në diqka? Krysure, qënë e shkoni? Ja dhe mos e hop një kuhë në kotë, për mësë një nëjse. Shkojna! Po që më ketut, he mrena, he se eftu e fesallone. Alo si një shkua, që nësë hati një shku më bogoti, si në riko ati një bo. Ti e di në rëmësht, se na ma shumë në iqu për i noktit grave. Hajt, hajt shkojnë. Ti ishta breda me të porosit diqka. Mas harë rigoti si pasullim i shkëpëret. Edhe mos ma bëhala konë salonin që shikin zanot, edhe... Hajt bre rrushe, nuk jeni të shku në fund butës. Shkull, jeni të shkull, shkull. Nime, se ti bra do t'me pos vleture në fakultet me shkru? Oj, rrushe, po qëfar vleture, ju po shkoni me mësu, ju me shkru. Se nuk t'vyn? A vyn diploma? Në farë, rëmushë jam që po t'lobe aton. Veç kjo është sakrificia vlin? O, shkoni, shkoni, veç shkoni, hajt. E o zutit që qërë. O, shliru, i herë bre, po më parë frimë shliru. O, shku më peri me mre. Po që jëmë shlirë u këmëra. Shlirë tash. Shlirë, shlirë më kënë kësë kërëtë. Me pro me të kënë kësë. Opa! Ua, rëmosh, rëmosh! Këna që kërëtë. Nëherë me ta vetën këtë shpi. Nëherë ta fili kuku. Pej rrushës. Pej që jo martu të je keqë. Ja s'po mbel që është, të me dolke. Unë i me. Një farë dhërote që më papat për vira. Ku e kalon rrushja mëre? Me gjithë me këqyrë që ka konë të. Stiko e kalim. E gjitha pashna zute. Maharemit, plak, dhe mëner. Ja të shumë që ka dojnë. Të këqyri që ka konë të. Kërkush sështë në vetën. Për të paska kompërë. Ka e komër në që qëri. Opa. Opa!
Ure, mosh. Pse mora këtë lutër thmive mu më më pru? Peti. Kanë thonë, ploku bëhët si thmija. Valoj, bëllë mirë të këka. Po dhe isha më knos të lume ta. Kë. Që të ma mirë përshka jo. Në shlajë, gjithë. E kine skoka. Skoko olja. Bet shpi po s'ka fli mua rejme mare? Ja, kesh të shpi e vjetër. Sen si shmet aty. Paj, valoj na fok që ta kush e rritëse. U se kum di që ju dollë të mua rejme mërnu. Haj më përshkaj pe këshyri, a jam këtoa, qa po bojna. Muharrem! O, Muharrem! Remus! A thu më s'ka ka këto kusha? O, valoj të era qelë këka. Hajtë marë pa i. A më në thuk është këto? Ramushi. Valoj këkëpte. E, Ramush. Në marrë e me poli me ka me këtë falu ja. Falu me ka rancë. Mija ju kanë rritë. Falu me për profe e më në pak. Kujtau, e kjela i vlati kon. Jo, valohi, nuk muj me dit. Unë për veti kom kujtu që veç ta filin e kam vloh. A mu më në ki vloh? Unë jam talushi. Talushi? E unë jam remushi. Hajde vloh jam për qovi. Unë që. Mure, ti ku ke krejtë si une? Po, a përse? Po, ti pse je veta? Ku e ki gru? Rushja. Kush është më rushja? Kruja jamare. Remush, pas ke ndru kru na?
Jo, mëre, që ato e kom pas gjithë? Ja, ja, pas ke ndru. Që ke bo mëra shto? O ta lush, o ta lush. Në lezonin mos nin kush. Rushin e kam gru, kur nuk e kam gru. Eu, i shodha nuk në anin, se në qëtë pishfile. Paloj, halal të klovë të marrem. Beli, betë shpi i kishëm pli. Ta fil të ka bli. Vis tash, po më duke të bëhe jemi. Ko është Tofa? Tofa, u shku në Gjermani. Se ha, mëse ke idhënu në ajse? Pak edhe kom idhënu. A më kësireni ka shku në Gjermani, për do pëmë dveta. E pse idhënu ajse për rëmosht? Pse idhënu ajse ta filin? Ty për t'ka vëzëj. Se për më shkoj më abeti me ty. E kom pa mor një farë kredije. E kur i ka vëzëva u idhënu. Tha kur të sa pakuj? Ane, a e ke pagu? Po e kom pagu. Dhe, ku i morë porë? Porët i morë më bërë shtikon. E lova kredin. Qa pas ke po mërë ashto? Dhe qa pas ke rritë borëgjën? S'po të që ka me bërë talësh. Borëgjën u dashke me lovë. E, a ke morë dhe rajkun tjetëra? A vesh me i venë? Talësh po. Vesh që dhe 5 vena. Qysh? 5 vena. Nuk janë shumë. Ho, rëmër që pas ke bo. Qysh mërë mësë me më kalcu mu? Ku me të gjithë mërë ty? Edhe tash që i këtu? Nuk po besoj që i këtu. E, a mëj me të limu t'i shka tash? Unë një bërësli e kam lu. Po i kam dhe tjetë halu. Rëmosh? Mos harrose, unë fojnë ta lush. Nuk jam ta fili, unë. Mire kiva. Ti ku ke kreci, unë. Dod, a mësu bëjnë a i sen? Po, vëlla, shumë i sen i disha. Po, veç dorën kur nuk e ke qu. Mua më ke po që shfalësha. Njëri ju duhet me pas në vete vetë besim. Rem, me full po, a më ja qilu, jo. Gjelozia më pyrtje, Dod. Që gjelozia? Po, qka din ti bre, qka u gjelozia? Gjelozia është smira. Qysh? No comment. Apo e she? Se e menqme jam. Edhe mësusa ti kam befasu. Ata nuk jenë mësusa. Jam profesora. E ku është dalimi? Po që e dalimi? Unë e ti jena motra, a unë e jam doda. Bravo, Dod. Bravo, pashri. Motra jam njaj. Alloj, mërëm, po më i më shpartë, ka ke me dvejtë në krejtë. Jo, mërë, shkoj ta fili, erë ta lushi, vetën kur nuk me të tremushi. Ta shë edhe pak, vjen rushja me remen. Ysh, a dy grove kia, o, prete, në mosh prete, a në dheshe, nuk e kom drogë grunë. Mosë në tremë poshtë zute, minë që peja dhe me një, jo me dy, le poshtë zute. Ty bë, bë mirë që e ki që ato. Ty bë mirë, jo mirë. A do me nejtë gatë? Paj, paloj, që më një mua bet, ri. U, pa shrazur të këk në korit me ty, dë bidi qka me hongër.
Darius, që një gurabi mere bedojna për gjysë. Ta... Ma di qka Talush, këtu o kalaj krejt, shkojmë shëjhe qka kishe me hongër ti. Asa që po pa, edhe një kur. Ku, krejt si une, edhe krejt lirësht, shkojnë a bashkëna. Se edhe ju t'i oshtit, si në këtu kishtë të përrak që po pa. Aloj, une, vesh me pagu nuk kam qef. Pasha zotën sa her po full, po pa mush menën që i vlovja. Jo, ta filja është krejt në ishe. U, Talush, Talush. Rim, me siguri u mërzit të remushi, si ka ra kur ka që menajt vetën. Po, veç dalja jo një ka vlejt, kemi nisur rrugën drejt dijes, atë dhe u t'i duhen kësi kuadra të përgaditura. Rim, muter... Dod, mos ma ndërprej spirimin të embre. Po, qëfar kuadra bre, qëfar pusi, jenive që e letër po na duhet, se na dijen e kena. Rim, msheli dyrt. Ja, vëlla, nuk pi msheli, po msheli ti. Qysh bre s'po t'vje more? Po a jam unë motra me e modhe? Në këtë rast jemi dyjat njejt. A jem dyjat intelektuale? Po, a diçka? A e boj me shart. Me shart? Për çka, more? Kush hup, i msheli dyrt. Ani, more? Qe, kalaj është ke pun? Stema apo numër? Numër. E numëri 2, mësjel fat. E? Qe, apo e she? Fati në anën time është. Qe, dod. Ti nuk i fat heq. Apo e she, edhe këto ta kanë dhëmë falc. Ku, more? Shu. Msheli dyrt, bro. Mi mash plesh atë mi mash. He, kum ki qef me ditë? Me të vetë edhe diqka. Ajde. A shkrum vjersh ati, si ta fili? Jo, më që fartë, unë e vetë që ngoj. Krecion. Po, nisa me t'kallzu dhe diqka, por dhe rushja. Pse, kur t'vjen ajo, nuk u dzon me fulla. Marën? A i një atë? Po, Irem, po na jena. Po, e kuptova. Marrem katrur. Ku? Qka e paska gjithë date? Po shkoj pi kalzaj? Ku?